Kandidati republikan për president Donald Trump u shpreh se nuk beson se do të garojë për president në vitin 2028, nëse pëson disfat në zgjedhjet presidenciale amerikane më 5 nëntor. Në një intervistë për Sinclair Media Group të dielën, Trump u pyet nëse parashikon se do të garojë edhe një herë në rast se humb kundër kandidates demokrate Kamala Harris më 5 nëntor. Mendoj se jo, me kaq do të mbaroj. Nuk mendoj se do ta bëj. Shpresoj se ne do të jemi shumë të suksesshëm në zgjedhjet e nëntorit. Në të kaluarën, një shef i shtëpisë së bardhë rrallëherë ka pranuar mundësinë e humbjes së zgjedhjeve, duke e premtuar gjithmonë fitore. Trump përballet me gardë të fortë kundër demokratës nën presidentes amerikane Kamala Harris, pasi sondazhet po tregojnë se gara mes tyre është jetë e ngushtë në shtetet kryesore, të cilat me gjasë do të jenë vendimtare në përcaktimin e fituesit, edhe pse Harris ka filluar të krijojë një epërsi në sondazhet mbarkombëtare.